se si ka mundësi një familje me 5 veta ju andashur për shkakun 11 banjos, edhe shqiptarët bën llogarimër Ermal. Duhet ta din. Po ju më duhet ta din. Ermal, gjithë në shtëpi neve kemi nga një banjo. E kemi nga një banjo. Kur ke dy është luks. Kur është dy është luks. Tani një familje 5 veta që ka 11 banjo, ç'i bënin këta? Një prapanicë këtu dhe një dorë të banjo tjetër, një këmbë të banjo tjetër. Po ç'a u deshën këtyre 11 banjo? Se dhe banjot kanë kosto, Ermal. A kanë kosto këto banjo? Kanë kosto sidomos kur janë patjetër pra kur janë banjo VIP-ash. Atëherë nëse këto edhe banjot thjeshta ti je me thënë drejtën, po pra ç'bënin këta me këto banjo? Ç'bënin këta me 11 banjo? Ç'u duheshin këtyre 11 banjo? Kur ti ke targjosh lek kot për 11 banjo, po mbase vinin mbase kishin ftesa vinin njerëz si vizitonin. Po jo, mos ishte shtëpi kështu, nuk ishte shtëpi publike që hynte dilte kushte, ishte shtëpi pushimi. Maksimumi kemi para të foton e Metës me zotin Teddy Blushi që pushonin atje dhe pse pretendonin, se me i fjalë pretendonte zonja Monika Kryemadhi që shtëpia është imja. Kur u bë ai sherri atëherë se nuk është era parë që këta ndahen për mos përputhje karakterësh politike. Zonja Kryemadhi me zotin Meta. Ja, kanë pas një dhe një krisë më përparshme, dhe në atë kohë kujtojmë që në verë, zoti Meta, pra për punën e, kur bën debati për punën e partijës, hoqe mandate, soqe mandate, zoti Meta pushonte në shpinë zonjës Monika Kryemadhi me Teddy Blushin. Tani, a ka logjikë kjo, Ermal? Në, si mund pushosh ti në shpinë, se zonja, pretendime zonjës Kryemadhi janë që Ky zotëria nuk di asgjë dhe shtëpia është e ime, unë kam blerë me lekë të nënës time. Pra, Teddy Blushi pushonte të shtëpia nënës Monika Kryemadhi. Nuk ka logjik. Këto nuk i ha SPAK-u, pra ndaj sot SPAK-u ka marrë pandehur zotin Meta dhe nuk ka marrë pandehur zonjën Monika Kryemadhi. Anri, ju jeni gazetar, keni informacionet tua. Ditën e djeshme, Ilir Meta është konfliktuar në sallën e GJK-s me Altin Dumanin. Po. Është përplasur qen, dumduman. Pa tjetër. Pa është, ajo është. Ke informacione se çfarë mund të ke ndodhur ose si e shikon gjuhën e Medës edhe pse e gjendur pas... Tani, ka diçka, o, Ermal, ka diçka shumë të rëndësishme që duhet ta them. E para e herë, me sa kam, nga veprimet e fundit, me sa kam parë unë, zonja Monika Kryemadhi i ka ecë pak si tërsë kostumit zotit Ilir Meta, se i në fillim i rëndoj pozita duke thënë që zotëria nuk di se sa kushton një shishe ujë, në gjykimin tim, se është deklarat që mund ta marrë edhe kushdo. Është deklarat publike. Dhe dyta, kur i shkoj aty te salla gjyqi që foton e Metës sot, ose fotografinë e zotit Metës prapa atit të kafazit prej Qelshi, e ke peshqesh nga zonja Monika Kryemadhi. Unë, gjithë retorikën e tyre, gjithë retorikën e politikës, gjithë të protesta që janë bërë dhe që do të bënë, do të bëjnë pra protesta, thonë? Po, lërmëruna, a lërmëruna për protesta, do? Kemi sërish protesta, nuk do, jo për Metën, jo nga partia Liris, po pika e dobët e zotit Meta, kush është? Ta di jam kush është e pika e dobët? Sa Liberisha me ka thënë gjithmonë, Sa Liberisha është pika e dobët e imja. Tani, pra, Meta po vetë flijohet për Sa Liberishën? Jo, Meta i ka një borë Sa Liberishës, si kurse Berisha i ka një borë Ilir Metës. Po në borgjë është vajti kjo partia në? Po në borgjë janë, Meta do t'ishtë, në borgjë është dhe me më në kjo kërë madhin. Në borgjë është, por problemi është se këta quajnë borgjët politike, që u kanë oficjeve të veta, nuk u quajnë se sa borgjë u kanë shqiptarve. Dhe për këtë, ata vetë, Ermal, sincerisht po t'a them, dhe unë edhe besoj, që këta vetë realisht e besojnë atë që thënë më. E besojnë më që u andashu 11 banjo dhe e besoj, ma e besoj. E besoj që këta e mendojnë se vërtet janë babalarët e kombit. Dhe thonë që ne nuk kemi vjedhë asin qindar. Jo më, mund të kujtojmë, edhe dikur e beson të dhe Edi Rama, kur thoshte që Ilir Meta është presidenti, po, presidenti me i mirë që kemi. Me i mirë. Po pra, po nuk e beson të Amerika. Amerika se ka besuar asë njerë që këta... Se ka besuar, asë një, pra asë një pjestarë të klasës politike se kanë qenë më të mirë që kemi. Dhe ky produkt i soshëm është produkt i Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse ata janë investitorët e SPAK-ut. Edhe diçka, më fal. Kemi pas. Dijes që unë ju ndërpresoj një për disa herë për logjikë. Thjesht do doja për çështje logjike. Gjua që ai përdori ndaj Dumanit. Ka qenë agent. Agent? Agent gjatë gjithë kohës. Pra ai e kërcënon dhe përdor atë gjuhë, po çfarë agent? Më fal. Ja pra agenta politike. Nëse ndërkohë përdor narrativën politike,
domethënë narrativën e vet për qëllime politike që mbajnë dezur një vatr. Absolutisht, zbehi dhe zbehi dhe figurën e Zotit Dumanin publik. Tani unë nuk është ne mund themi të një mitat për këtë drejtësinë që kemi. Mund themi për një mitat për të gjithë, për prokuror, për gjyqtar, për polici, se sa të paaft ose të aft janë. Kemi rezervat tona, po tani kur vjen puna midis një politikani korruptuar dhe një prokurori që mund të ketë gabimet e tij, po përbën detyrën e tij, atë që shqiptarët kanë 34 vite, tani nuk po them 34, po për një personazh që ka 34 vite në pushtet dhe e prisin të gjithë, unë do të tokas prokurorin më. Unë do të mbështes prokurorin, nuk mund të mbështes dikë që ka në agent politike të shajë dhe të ofendoj këdo që i del për para kur i cënon parat e ti, kur i cënon lirin e ti, të ti apo të familjarve ti apo të miqve ti. Kur i cënon pushtetin, se këta më shumë kanë atë pushtetin, mërë se këta nuk duhet ishin farë aty, Erman. A, sot që flasim nuk duhet ishin aty. Sa goj ka Zoti Medha, po më falë, sa goj ka Zoti Medha, e ti që është kjo puna është si puna gjellës. Pra, në gjellë kemi tre komponent, uj, krip dhe ato zarzavatet. Tani kemi ujin e ndënjur, kripën me shumicë, zarzavatet e prishura, se këta janë Rama, Meta, Berisha. Dhe këta të gjithë pretendojnë që te kjo gjella që në fund është jo vetëm Pashije, po është Helmuse, thënë që fajn e ka i tjetër, jo i vjen pjesë gjithë komponentit të atit produkti final. Pra gjithë se cili prej jush, jeni autorë, keni bashkë autorësi të këtit produkti final. Pra këta janë drejtësia sot, shëndetësia, arsimi, financat, ushtria, transporti, të gjitha, sot, flas edhe strukturat e drejtësisë, janë produkti i Edi Ramës, janë produkti i Sali Berishës, janë produkti i Ilir Metës dhe kushdo që ka qenë pjesë e sistemit dhe ka investuar në sistem. Nuk janë produkti joni. Ne i kemi votbesuar ta të na qeverisin dhe jo të na bastisin duke na futur duart në përxhepa. A unë nuk zoj kur arrestohet Ilir Meta. Por ama do të isha më e pranueshme që Zoti Ilir Meta të kishte dhënë drejtësinë me kohë, sepse ishte i paaft. Ose kishte akuzat që kishte. Unë nuk mund pranoj sot Ermal që këta në pas 30 kusur vite që na kanë bastisur të vazhdojnë të na thonë që ne jemi varianti më i mirë që ju keni. Pra, këta bëjnë një krasimi. Ne dhe fëmi tanë, se këshu e kanë shëmë. Po fëmi të babalarë që në qa... Po, ne dhe fëmi tanë, thonë ato, do me dhe në të shfalë në një, ne jemi pasasë... Ore, mu më erdi keshë, kur zonja Monika, tani se me që kalun të fëmijët, më dojë të kujtoj e di shka. Zonja Kërë Madhi, bërë atë retorikën për fëmijët e saj. Realisht më erdi keshë, nuk e dija kur që kishe pasur, kishin për operacion. Shpresoj shala mos kena as njërë probleme me shëndetin e tyre, se nuk ja uroj se dhe ishte afirmën që nuk do e uroja, por mua Ermal më dhimë se në fëmijet e shqiptarve. E atyre që s'kan... O ty të dhimë se në ratë parë dhe vetja jote, sepse ne jemi, unë e them në diskurs, ne jemi produkti këti sistemi, kemi pasur vojtjet tona... Pa tjetër, po nuk e, prandaj, Ermal, vojtët ka pas dhe Ilir Medha, dhe Ilir Medha, kur ka hyrë në politikë, ka hyrë me moral dhe integritet, problemi se si të vjen rrugën, qa rrugë e zjedhë, në së mund themi që Ilir Medha ka hyrë si korruptuar në politikë. Jo, nuk e... Por ama sot dhe të pranojmë që këta janë a bashkë autorët e këtit, si thuash, produkti që ne kemi sot. Pra Zoti Medha nuk mund të mankohet mua se e ka marrë policia zvarë, ku çdo grup t'ishte, sepse policia është produkti Ilir Medhës, policia është produkti Edi Ramës, policia është produkti Sali Berishës, e kush do që ka drejtuar të vënd. Kjo është analogjia që doja të bëja, ama kemi edhe diçka, me zonjën, për shumë të zonja Krye Madhi, gjithë retorika që është bërë dhe më mrapa, për që fajsuar Zotin Medha, tregon se, mi fjallë, ti mund të kesh, ti mund, bashkërët i otë është subjekt i spakut. Në moment që zonja vetë thotë që ka një avokat pa aftë, sepse ata s'do të merrin Medha në hetim, në akuzë, po do të më merrin mua. Pse nuk e morën zonjën Krye Madhi? Mund të bëjmë të pyetje. Kishin interes? Jo, s'kishin interes. Por ata që janë aty, janë të bindur
se zonja Kryemadhi ka pjesën e vet në këtë histori, pra atë që tregon dhe ajo në përdaljet e saj në televizion, kurse Zoti Meta ka gjunat e vetën këtë histori. Se pushteti Zoti Meta nuk fillon me zonjë, kur zonja Kryemadhi ishte kryetare e LSI-s. Pushteti Zoti Meta ka filluar kur ka qenë kryeministër e më pas kur ka qenë ministri i jashtëm e ministër Anri. Po. Jo, edhe kryetar kuvendi e më tej. Monika Kryemadhi kemi parë vetëm si deputete, nuk kemi parë në pushtet Anri. Sot që ne flasim, për shembull në ato diskutimet që unë bëj edhe me njerëz jashtë studiove, thonë nuk na intereson burgu e askujt, duhet sekuestrim pasurie. Mendoni që kjo është hapi më i rëndësishëm që do të bëjë institucionet e drejtësisë për të goditur politikanët shqiptar? Që të bëhet sekuestrim? Rasti Metës, rasti kujdo. Meta e ka dispozitën. E ka dispozitën që i sekuestrohet pasuria? Jo, korrupsioni vetë është një vepër që i bashkangjitet dhe i vepër tjetër që është hetimi pasuror. Pra, shpërdorimi detyrës, jo. Korrupsioni, po, pra ndaj ankohemi sot në për spakun, se dhe spaku ka gjunate vetën këtë histori. Atë që themi ne lëshimet që pse nuk e shohin këta, që unë dua ta besoj se nuk e shohin, se nuk kanë bindjen të bazuar mbi prova, se mund të dënojnë dikë për korrupsion.